5 persona janë arrestuar nga policia Fierit, pasi ishin pjesë e një grupi kriminal të shpërndarjes së lëndëve narkotike. Sipas policisë, trafikantët kishin përshtatur një oficinë të vjetër në Patos në ambiente për përdorimin dhe shitjen e kanabisit. Në prang nga kanërën, Fatmir Dhimos, i njohur ndryshe me mbiemrin Ademi, Leonard Gropa, Ilir Nuhaj, Dardan Kamberaj, si dhe Simon Toska. Të gjitha persona u arrestuan në ambientet e lokalit në pronësi të Dardan Kamberajt, teksa po shkëmbenin drogën. Në kuadër të operacionit të koduar oficina, u sekuestruan gjithashtu 6 doza kokaine, 7 kg kanabis, 5 automjete si dhe 6 aparate celular. Të arrestuarit akuzohen për prodhim dhe shitje të lëndëve narkotike, si dhe përshtatje ambienteve për trafikun e drogës.